për mua, po e vërtet. Për mua ky bum duhet na gëzoj gjithëve. Nuk ka këtu as i fjalë tjetër. Duhet na gëzoj. Duhet gëzoj, ky është gëzimi, gëzimi është aq i madh sa që ka publicitet mbrapa. E rëndësishme është çdo gjë ndodh vitin tjetër. Çfarë do bëjmë në vitin tjetër? Në 2008 Vlora humbi një shans. Pse? Sepse Maqedonia e Veriut me problemet që pati me konfliktin me embargo në greke, solli gjithë turistat në Vlorë. Vlorë ishte pa përgatitur me infrastruktur të priste një turizm low cost. Dhe përveç atyre restoranteve që ishin që ankoheshin, të gjithë markatat u bën bosh. Dhe u kriju një konflikt i ftohtë midis investitorëve me turistët që kishin ardhur. Shpresojmë që Ksamili që thot Auroni. Po pra, ti që e ke filmuar Auroni, edhe nga lart. Vetë sa ishin Ksamil me plazh, nuk të del deti. Nuk të dilte via bregdetare për gjithë ata turistë. Por ai sa është aty, unë e kam filmuar nga ajri. Unë thoja kësi rinë ta njerëz. Unë nuk kam parë jetë më dinamike se në dark në Ksamil. Femra 2 metra me tualet që shkonin në X vend që se dia se ku shkonin në parti. Pafund më. Të huaj, ha? Gjithë. E kuptova. Pra thoja, ku jam këtu? Unë isha i huaj në Ksamil të rrë. E ndjeje ti vetën të huaj në Ksamil për shkak të faktit që kishte ai shumë turist. Tarja ka i sërit vjetër ati se ai ka ndetë me qenë duke kontrolu gjithë atë zonën e Butrintit. Edhe ka të drejtën dhe... Êshtë dhe më i ndjeshëm përsa i përket. Për pjesën atje. Edhe me i tonë respekt. Kurse, pjesa e... Unë nuk du t'im selektiv. Në që kuptim selektiv? Që, dhe që, Shqipëria shumë e bukur e thazotria. Por, ka një problem. Dinamika e relievit tonë nuk e bënë që ne t'a qymë atë Velipojën edhe Shëngjinin t'a quajmë rivjerë. Sepse nuk ka malet larta, në detë, por japë notën 10 ati vëndi për plazhin këtë vitë. Për plazhin, këtë vit. Velipojë dhe Shëngjinë. Ka patur një menaxhim vërtet shumë të mirë. Unë e kam parë nga ajri gjithën dhe në 15 nëndorë do nëzirët plazhin më të mirë Shqipërisë. Plazhin më të mirë të Shqipërisë, këtë disur edhe një... Po plazhin me një nuk e tani, po plazhin më me ngritje në Shqipëri... Në Shqipëri? Po shiste, në gjykimin të? Thua shpejt. Nuk e di. Ja kam thënë një personit dhe nuk e mendon të kur që ishte. Kush është plazhi më i mirë? Plazhi Spilles. I Spilles? Bashkia Rogozhin. Pse më i mirë në Shqipëri? Sepse nga vitin vit, këtë vit jam befasuar kur e kam parë nga lartë me një infrastruktur, me një pasërti, me një regull, edhe pse ka në jug derdhjen e lumit më të ndodhur Shqipëri, Shkumbini. Shkumbini. Po. Pra Spilleja për ty ishte plazhi më i mirë. Me ngritje, jo me ngritje. Në ngritje më i mirë do ta them në 15 dhjetor që kush është.